Në publikimin e radhës, Homeland Justice shënjestroi shërbimin informativ shtetëror. Bëhet fjalë për një listë me rreth 400 emra të punonjësve të shërbimit sekret, të sektorëve të ndryshëm, nga zbulimi, kundër zbulimi dhe drejtoria e sigurimit. Lista përmban pjesërisht edhe numrat e punonjësve dhe adresat e emailit. Në këtë material të përpunuar të hakerave zbulohen edhe tre njësi speciale pranë shërbimit sekret, të quajtura njësia Kompas, në shqip Busulla, njësia Horizont dhe njësia Hunter and Ghost, në shqip Gjahtar dhe Fantazma. Nga vetë shish nuk ka patur ende një reagim mbi këtë sulm të hakerave, ndërsa më herët, Homeland Justice ka publikuar edhe të dhënat personale të kreut të shërbimit sekret Helidon Bendo dhe bashkëshortes së tij.